Kreu i departamentit të rendit dhe sigurisë në Partinë Demokratike Enkeleda Libeaj ka dalë sot përpara mediave për të denoncuar një ngjarje e cila ka ndodhur në Ersek. Kreu i departamentit të rendit dhe sigurisë në Partinë Demokratike Enkeleda Libeaj ka dalë sot përpara mediave për të denoncuar një ngjarje që ka ndodhur në Ersek. Sipas tij, kreu i Partisë Socialiste në Ersek ka plagosur një aktivist demokrat. Por sipas Alibeajt, krerët e policisë lokale nuk kanë ndërhyrë dhe asnjë veprim nuk është bërë kundër përfaqësuesit socialist dhe miqve të tij, pavarësisht se ndaj tyre është bërë kallëzim penal. Inkriminimi skandaloz dhe bashkëpunimi i shefave të policisë me urdhër nga lart në favor të krimit dhe kundër qytetarit është standardi më i keq ku kanë bërritur vendyrë me Edi Ramën dhe cubat e tij, që sundoi në për qytete e nuk i ka përgjigjur, që i sjell edhe në parlament për të votuar qeverinë pasi ka shkaktuar gjakderdhje me armë pa leje. Edi Rama po sfidon çdo ditë qytetarët e vendit dhe të ardhmen europiane duke refuzuar pastrimin e politikës nga krimi e duke zgjedhur të ndaj pushtetin me banditë, trafikant dhe vrasës.